çfarë hati që jenë superform dhe dhe që mesh me sport, mesh me yoga, mesh me pilates, këto i din këta që dhe ndjekin, po a ka një metodë të rethon që mund të ndash që t'jenë në t'jitë në formë si ti? Të të them barbunjat të babi tim, se them do të? Po thuj. Po, se di sa mund t'a praktikojnë të gjithë në shtëpi. Se kjo është sekreti të ushqyërit nga babi. Babi më ndimon dhe gatuan për mua. Ne jemi 90% vegan. Kështu që... Po 10% që çfarë... Konsiston në pak peshk. Peshk. Po. Kuzhemisht kuq jo. Jo. Gjithë familja. Unë dhe babi. Mami infermiere, hallem kuq. Mami bën përjashtime.